Na jemi të bindur 100% që opozita parlamentare në përgjithësi, tash së fundi në veçanti PDK-ja, i ka shërby kryeministit Kurti. Diskutimi që do të bëhet edhe sot e në veçanti edhe javën e ardhshme se a do të ketë një tallje me PDK-n në kuptimin që vetëm e ka shfrytzuar si gjoker për të humbur krejt vëmendjen për diskutimeve që do duhej të ishin rreth jo mos antarësimit të Kosovës Këshillin e Evropës, po betonizimit përfundimtar të draft statutit të asociacionit i propozuar nga Quinti. Apo do të shkojmë zgjedhje që të shërbejnë ato për kauzë elektorale kryeministit Kurti. Pra nuk ka asnjë dilemë që njëra prej tyre do të ndodhë. Asnjëra s'ka dobi as qytetare e as opozitare. Të dyja. Partia Demokratike konsiderohet si parti serioze, pra a mund të tallet Kurti me Partinë Demokratike të Kosovës? Nëse vendi nuk shkon në zgjedhje, është tallje përfundimtare. Nëse vendi shkon në zgjedhje, është shërbim përfundimtar ndaj Kurtit. Mund të quash veten serioz ose jo serioz, po është rëndësishme që të shohin të tjerët dhe si veprën ti. Në rastin konkret nuk ka asnjë dilemë që të dy opsionet e mundshme të vetme, sepse opcion tretë nuk ka, i shërbejnë për partijës pushtet. Apo i bje që partija në pushtet këtë razë, zoti Kurti është win-win situatë? Pra... Absolutisht, s'ka asnjë dilemë. Nëse i tallë, i tallë, nëse shkon në zgjedhje, është pse ai po do të shkon në zgjedhje. Jo, për shkak votave të PDK-s. Se po të ishte tur zu kryeministri Kurti nga votat e opozitës, këtë do të ishte merit, kontribut edhe e drejt që po ndodhë, sepse po erëzon të opozita. Pa votat e pushtetit, ose partisë në pushtet, nuk ka rëzëm. Pra ndaj, kjo është vetë rëzëm nëse do. Në këtë drejtim, ja ka njep një bonus të jashtë zakonshëm, të baraz vlefshëm me bonusin që Lidha Demokratike e Kosovës ja ka jep kërë ja ka zgjedhë presidentin, kërë ja ka votu ligjet e veçanta, si që është ligji për konfiskimin e pasurisë pa justifikushme. Pra ndaj, kone qartë për mu dhe për PSD-n, që fakti që kryetarët e dy partive në fjalë janë zgjedhur nën trysnin publike të mbështetësve të vetëvendosjes, se çfarë lloj opozitari i vyn Kurtit dhe çfarë lloj kryetari i vyn LDK-s dhe PDK-s, po në qartë që kanë mi shërbyen vazhdimsi. Kjo skryhet kur. Po e bëni në farë forme për paraqitje zoti Kurti si paprekshëm, pra si një farë super lideri këtu që jo vetëm që dikton vetëvendosjen, por e dikton edhe opozitën. S'është puna të Kurti, është puna të dobësia anës tjetër. Politika nuk është lojë. Politika nuk është as diskutim ditor, politika është bëtë kuptim. Kur nuk e kupton politikën, atëherë bjen dhe i shërben tjetrit. Është e qartë që po i shërbej. Nuk ka asnjë dallim. Kush është ai kryeministër që shkakton zgjedhje kundër vetes? Ka pas të kaluar. Cilt? Zotë Thaçi. Si cilën herë ka fituar zgjedhjet më shumë se herën e para prakë? Po pra, po, e ka bërë për një qëllim. E ka rrëzuar pra vetën, zotë Thaçi, paktën dy herë. Dy herë e ka rrëzuar. Ne pyeta kush është ai kryeministër që i bën dëm vetes, jo? Rrëzon vetën. Po pra, po dëm vetës, pse po konsideroni që Kurti ka interes të shkojë në zgjedhje tash? Unë po them që janë dy opsione. Ja të shkojmë në zgjedhje, se Kurti po dëshiron, ja të tallet me PDK-n dhe ta vazhdo largon vëmendjen. Qom pse mendoj. Nëse kryeministri Kurti dhe krejt vetëvendosja e kanë akuzu Isa Mustafën dhe Hashim Thaçin që ja u kalon dhe obligime ndërkombëtare shumë të këqija për Kosovën, sot edhe nëse nuk ekziston moqeveria Kurti 3, edhe nëse i humbin zgjedhjet, Kosovës kryeministri Kurti i kalon trashëgimi shumë fesh më të madhe të keqe se Hashim Thaçi Isa Mustafa. Drafti i asociacionit i propozuar nga Quinti është autonomi substanciale, territoriale, etnike, politike në Kosovë. Dhe as zoti Thaçi e as zoti Mustafa nuk e kanë zbatuar asociacionin në kuptimin e themelimit të saj. Po marrveshjet janë obligim dhe kryeministri Kurti vazhdimisht ankohet për një gjë të tillë. Kryeministri i ardhshëm i Kosovës, nëse ai nuk do të jetë Kurti, ai ka obligim pe Kurtit autonomin. Jo më vetëm emrin asociacion, ka autonomin. Pra nuk është